4-8 që trupi me pas ku ki po, atë kalzëm. Prollë për mollën ta. Kush kemë si ti? Vlavi. Vlavi ta? Po. Ja, ti bisti, po ta më nëhallin edhe me nëmë. Dregon cila është gjoja ma e modhe që ki e bu në herë për nusin tone, për grunë tone? Si kom pas rrëne për gjojë më të modhe që. Jumë konë një më rritjetin. Vesh ka thonë shnosh. Edhe pse s'ki pas të ordhëna, ka thonë shnosh? Po, pa shazët. Amo shnosh, që ashtu ka thonë zoti, që ashtu e vazhdojnë më ata. Alan mo, ojo, valoj gureq koke. Ja. Pse? Po gjo liri që e lo. Gjidop, ma. Që i shëpët atë që i mollin? Që i gjidopt? Gjidop. Që e lo. Sa e digi? 4-8. So? 4-8. 4-8 që trupi me pas ku ki po. Me të kalzëm. Prollë për mollin ta. A i martu ma i? Që kja blehoni? E po shkën me bo. E ki marko një gjidasht? Pa. Ja, ka li kum do, pa ka një pa të kismet. A se gjidasht ta? A, ja, ti misti. Ja, shumë më rahat jam une. Je rahat, më vonë. A i ki dasht, ose ki dasht grun, kallëzëm? E kum dasht. A martu vetë a me mësit? Me mësit e kum. Me mësit, kush ke mësiti? Vlavi. Vlavi ta? Po. A i ki nem nëherë vlavën? Ha? Ja, ti bisti, po ta më nëhandën edhe me nem. Edhe jashtë ta vlavën më kunën, kresore... Aja ka qëllu mësit e menu, se s'ta ka gjithë? Po. Shumë ili, korekt. Pse shumë korekt? A qëllë shumë e dana? Shumë. Sa fëmi i keni? Një. Një? Një djallë, po. Djallë? Djallë. Shumë e kime i djallë? Ki. Qa kishe bu nese se kishe pas grunë? E ishe martu për s'dyti? Po, normal që ishe martu. Nese që ishe martu. Ishe martu? Po. Sa gro ki pas që fëmi pas? Jo, po ta me ma marë zoti, se jo pi këta në sektor. Shemull, pa me një miki pata që i kanë ka 3-4 gro, që i mojnë? A, jo mirë me këta. Pse? Pse qashtu? Ti s'kishe pos marë një pos 3 gro këtër, e? Ja, ti misti, faja, kurrish. Po të regon cila është gjoja ma e modhe që i ke bu në herë për nusin tone, për grunë tone. Gjoja ma e modhe që i bukullo. Si kom pas rrëne për gjojnë ma të modhe që. Pse se ki pas rrëne, si ki pas sash kushtet ekonomikja? Kushtet si kom. Pse? Pse si kom, se jëmë konë një më rritjetim. Jë rritjetim? Po. Pa bopa, no? Po. Regom, që shini në të momente kër nusët ka thonë për më pëlqen që kjo e ti s'ki pas t'holla mi ble, s'ki pas parë mi ble. Pa keq kuptim, jëmë di keq unë e barë. Jëmë di keq? Po. Atë kam vetë njësë në pikë? Pra një unë, apet, s'ka bo kurzu. Vesh ka thonë shnosh. Edhe pse s'ki pas t'ordhëna, ka thonë shnosh? Po, pa shazit. T'ka dosht për që ta që je, për që ta që ki? Por që ta... Shumë jam i lumëtër. Edhe kur se këdore që me mërë zotë, ja dishka tjetër, a kryesoria une e kom dashnit përjeqme. Dashnit përjeqme? Po. Tregom, atë ka met në një sen pikë? Jo, ja, tipistik, ja. Hitë sen? Ja, ja. Dhe thonë, edhe pëse se keni kushtët e mira, jetën jo, e tuheni, jo. Dënë gruja? Po, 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 pa ku një farë behona. Atë ka thonë? Asë nuk lakmon, ja, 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 hiqë. Lakmon në me thonë që përshama pëse shko me qere dhe pëse eqë a më vetë jam qashtu qasë i tipi qësë kërë e në martuaj, ki bli dukat? Jo, jasko asë doblan lira? Jo, veç një partishe e kom bli edhe që ata që kom pas mundësi qere t'jo pëse, po, edhe ato fartë që kam pas kushtë të mirë, ama kërësore kune pajtimit kune pëllon përshdo sa në kune pajtimit? Gjithë shka edhe pëse si ki pas kushtë? Kërë i kalzohet e që si ki kushtë, qka të dha jo? Vëlloj sen. Sen di njotja. Ta s'kovojle? Ja. Ta unë pajtona. Po, pajtimi mi ku, se ty se barabar ku shtik në pas. Barabar? Po. A t'ka mrazit në herë kjo fakt që si ki ranët për me... Për me mja pëllcu ondrat e po, sojnë? Po, unë më brengosna. Brengosna shumë. A mos shnërë, qashtu ka thonë zoti, qashtu e vazhdojnë me ta. Qashtu e vazhdojnë? Shumë bu. Tregom? Qave kishe thonë atyre në cilë t'i kanë kushtet, po se abojnë qefin grus? A të merë është. Të merë është shumë. Se po thutë merë? Po, normal se po shumë më dashnia nuk bletë me pare. Ja, dashnia është, unë s'ku një që i bletë me pare. Pak, dashnia s'bletë. Dashnia është sinceriteti, mos me pasi edhe nëmë nga të resa me gru edhe tuk nga tjetë. Pse s'keni bu ma shumë fmi? Së m'kallon zoti. Së t'kallon zoti? Po. Shaldo zoti tjepë, që alo i riko ke? Me dash zoti, pse jo? Sa fi i kështë e pas jemi pas? Edhe dë po. Edhe dë? Me Allahin. Qështë e ka shkuj modhe Allah? Po. Falimin njërë tëri që tu jam. Tregom, gjollin e ki rritë në kushte, qëfar e ki pas qëfti? A të gjollin të qka sotë? Jo, fort. Së vetë i ko gjolli? Dëmëlejt, që ti banë me 15 e të urkës. Shalla dhe i qënë.
E, Gjoli, a ka pas ashtë t'ka lup njëherë diçka, po t'i s'ki pas mi bli? Po, po. Që si trotinit, a pishe krejt, m'ka lup mi a bli, po s... Qa i tha? S'ka mundësi. Zotë të rytë. Kalem shnetër, për t'mirë shola. Kalem mirë, mos u lodh. Diç për mirë po. Po më ndodhi edhe jo. Kalem mirë, respekt. Sa çao. Çështë si tria, bëden, hajtë. Kush të mund çao? Kush ta mushi mendën më shku? Ku pishohesh dhe këtu pa thosh në shtama mirë këtu si atje. Muë për veti po mundon çka udha na myhti për shembull. Bëden dy herë në vit si shkohesh e vishe çfarë maltretime me familje ose mi bën 2000 kilometra. Me kap. Me kap. Jo, por kont me molli më shumë dikur atje. Për nanën bëm më shumë të normal. Dako kur atje që shek mollin e nanës. Pi, kohet për në vjen? Pizatricit. Rahovecit. Rahovecit. Rosh. I borda i zi. I zi. Me erë do që i thojnë maj mirë. Maj mirë. Tregom këtu lo. Jeton jashtë a jeton këtu në Kosovë? Jashtë. Qeso ku? U plohë ati. Më lënë mëti po. Qeso vjetë? 16 po. Pse shkuve? Po qëtë shumë të thonë. Qëtë herë dilë shumë qështu si të rje, bëdin. Kusht mërë qo? Kusht ta mushi menën më shku? Kur i shishe plët, që është një është ta? Qytash, në qovë s'kanë morë, se? Jo. Keqë që m'kara. Po nështë ta mirë jo, fërtë. Ku pishojsh dhe këtu, pa thush nështë ta ma mirë këtu si atje. Pse po thu nështë ta edhe s'mkara mirë? Pse po thu? Mua për veti po mundan që ke u dhe na myhti, për shamu. Cila u? Dhe në dy herë në vetë që shkojsh e vishe që fa maltretime me familje, prega ditu me artë, prega ditu me shku, si sanë. Pse s'po këthesh me tu në Kosovë krejtë? Po të është në fillim unë e deshta më thonë që unë se komendën për që më këthy, po pje i e po thë minja në shkollë atje, një daran dhe qera, bërë atje problem tash. Si qa ko për shemull gërbeti, ma mirë se Kosovë. Një jetë pak më... Qa është, po një jetë pak më në regullë në Gjermani, ma e regullu në okështë. Po shemull... Për shemull një sigurim, jam i krejt familja, ju në bulun, për shemull... Me një sigurim të amin që e pagu jo, një sigurim personal vetë, okay. Të familje, së krejt familje në për shembull gjdo gjon, shko në kryn pa problem, gjdo kontrol, gjdo të mjeku e krejt, a bete? Do më thonë, së pagun sen, ha? Të dentisti o sen, jo. Sen së pagun? Veç nëse marrësh, a bete ishi jashtë këto, të për të mdhaj bar, në barë në të këto, a bete? Okej, okay. E tregom... Që kjeta një pëm doko, a bete? Cila është e kje qja që e ka gurbeti? Atë ka qëtanë që të thash, rruga, që kja në myti, po, pasha zotën, po, molli për familje normale këto. Se këta të afërmit ku pa vish pishtë të akojsh që të, a beden? Vi që kja në myti për shamëll u dha, a i din prizren me shku pishtu i të, pa tuk të shumë mëra që të, o shkove që të, mëra, o pibi, o diçka, ose mi bon 2000 km. Me kjap. Me kjap. Vi gjemë një. Malet? Malet, marë plan. A bilet, a shtrejt. Për shamëll, sa qkoj naft për atje i diktu mordë? Edhe njerë? Sa qkoj naft mordë për atje i diktu? Po nuk shkojnë shumë për shamëll, shumë atë i gjavë. A fërstish me 300-400 euro vish një drejtim, për shamëll, oj, një drejtim me shku, që ashtu. A me aeroplan, javëlla, i veti 5 tjene me 30.000 nuk e më.